me parkingje, me trotuare. Trotuaret I lojnë kerret njerëzit ka dojnë. Policia nuk merret me atë punë, hiç kurrier. Gratë me fëmijë do të më shkumë ndjesi rrugës. Me mbetërinë është katastrofë. Këto marketet, si kemi këtu 6 markete, këtë I udhën mbetërinën, ku janë këtu për banorë, këtu, si janë këtu koshat e mbetërinën, është merë. Prishtina s'ka kurrfarë infrastrukturë, zero, për gjithçka. Duhet se cila ndërtesë me pas vendin e vetë ku me lënë bërlogin. Jo, një objekt është për, një vanë ku I lënë mbetërinën, atë është për 10 pas më të objekte. Këtu të merë, çka punon, kjo është katastrofë në Prishtinë. Kjo si me konë, në shekullin 150, ku ta di unë, mas me gjithë shkajnë këtu. Ja, ja, jo, më shfarë, jo, së punë parkinë që së punë kërkesë, së punë smerët, ku kush me kërkonë këtu. Këtu është, kush I ka parët, I pagun parkinë 7, 8, 100, kush skalën, ku donë, talojnë kërri më disë rrugë, talojnë gjithë shyshë, E qele kale që amu pa parkingje, pa gjithka, qere dhe ne kanë pa parkingje, pa gjithka, kur e sansë është këtu funcional. Gjithka është 0.0. Pas e ti asë është kërqysh, asë ka, si me thonë, jo ka me majtë e kompani, ka me majtë kja, asë ka kur një kësi për gjelbrim breja, lisa, diçka është, merë është gjithka.